Kemi ata që kemi qëndruar në përrepeshe, të tjerët dhe të shkojnë ke shampanja. Miqtë e mi, kjo ditë do të hyrë në historinë e Partisë Demokratike, do të hyrë në historinë e demokratëve dhe të gjithë shqiptarëve, do të hyrë në histori jo thjesht, sepse për herë të parë ndjedhet një kuvend me kërkesën dhe vullnetin e delegatëve. As thjesht për numrin e pazakonshëm të pjesëmarrësve, po për faktin që pas 31 vitesh ne mbillemi edhe një herë në përvjetorin e themelimit Partisë Demokratike për ta rithemeluar atë. Mbi idealet dhe parimet me të cilat e ngritëm në dhjetor 90, por dhe për ta vendosur përfundimisht në shinat e konservatorizmit. Unë e kam konsideruar gjithë vetën në fat që në dhjetor 90-ës në fat që në dhjetor 90-ës u bëra pjesë e lëvizjes studentore dhe njëri prej atyre që themeluan Partinë Demokratike. Sot, edhe pas kësaj dite, të gjithë ne do kemi të drejtën të themi me krenari. Unë isha aty ditën kur u rithemelua Partia Demokratike. Ky kuvend i Partisë Demokratike për herë të parë mbyllet me kërkesën e delegatëve të tij. Mbi 4200 delegatë kanë firmosur fillimisht për të kërkuar mbledhjen e këtij kuvendi. Kryetar seksionesh, sekretar dhe kryetar grup seksionesh, antar të bordeve dhe të kryesive të degëve, kryetar degësh, deputet dhe funksionar të tjerë. Sot numri i firmtarëve është shumë i lartë se sa i ditëve të para. Kriza e pa precedent ku gjendemi sot, si pasojë e dështimeve të njëpasnjëshme për të përmbysur një regjim të korruptuar, armik të demokracisë, por mbi të gjitha, pozicionimi që kryetari aktual i bëri Partisë Demokratike pas 25 prillit, jo përballë regjimit, por për fat keq, çdo ditë më shumë në krah të tij, duke kthyer Partinë Demokratike në një opozitë fasad. Kjo është arsyeja pse ne jemi mbledhur sot këtu për të kuvenduar. Jemi mbledhur për të rikthyer shpresën dhe besimin, jo vetëm tek demokratët, por tek gjithë shqiptarët që kërkojnë ndryshim, se opozita e vërtet, kjo këtu nuk ka vdekur. As nuk e ka ulur kokën, e sa më shumë nuk hyn pazare me Ramën, por është më e gatshme se kurrë për të përballur me regjimin ashtu si ky regjim e meriton. Ka nga ata që na pyesin, na kanë pyetur, apo thonë, pse pikërisht tani e jo më parë? Përgjigja është e thjeshtë.
Me 25 prill ne gjithë, 25 prillin e konsideruam me drejt masakër zgjedhore, sepse ashtu ishte. Por ne e dinim që me Ramën nuk mund prisnim asgjë tjetër. Prandaj pavarësisht rrethanave apo qëndrimeve të ndryshme, të gjithë ne drejtuesit e Partisë Demokratike në ato zgjedhje mbajmë përgjegjësi që nuk arritëm të përkthejmë fitore dëshirën e shqiptarëve për ndryshim dhe sakrificat e mira demokratëve që punuan pa kursyer asgjë për ta sjellë ndryshimin. Megjithatë, duke pranuar këto përgjegjësi, ne, kryetari i Partisë Demokratike i pari, ju premtuan demokratëve dhe mbi 600.000 votuesve të Partisë Demokratike se nuk do ta njinim kurrë 25 prillin, por do të fillonim betejën më të ashpër ndaj regjimit për të rikthyer dhe një herë demokracinë dhe pluralizmin, cilat sot de facto janë eliminuar në Shqipëri. Po çfarë ndodhi? Në vend betejës me Edvin Ramën na dhanë luftën mes njëri tjetrit. Vetëm një ditë përpara hapjes parlamentit, kur të gjithë prisnin, shihnin fillimin e betejës son me Ramën, Lulzim Basha, me një akt tërësisht personal, në kundërshtim plot me statutin, por dhe jashtë çdo morali të marrëdhënieve në Partinë Demokratike, ju plasi si bombë demokratëve largimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, liderit i saj historik, zoti Sali Berisha. Akti u justifikua me shpalljen non grata të zotit Berisha, ndërkohë që kjo nuk e pengoi zotin Basha që të kërkonte dhe të merrte një mandat tjetër si kryetar i Partisë Demokratike, duke qëndruar pikërisht në krah Sali Berishës. Akti nën shtatorit solli me drejt reagimin e fortë demokratëve në të gjithë vendin. Po për fat keq, kjo krijoi dhe një situatë përçarje që në mënyrë paradoksale vazhdon të nxitet e provokohet për ditë pikërisht nga zyrat e selisë Partisë Demokratike, ku për fat keq sot drejtojmë personazhe që siç janë shprehur vetë nuk shqetësohen, edhe nëse Partia Demokratike shkatrohet, edhe nëse Partisë Demokratike i ka ardhur momenti shkatrohet, gjë që nuk kanë guxuar ta urojnë as kundërshtarët më tegër Partisë Demokratike. Personazhe të tilla nuk kanë asnjë lidhje me historinë apo idealet e kësaj partie. Nuk mund përfaqësojnë demokratët, sepse në të vërtetë as nuk ju intereson fati i demokratëve të thjeshtë që kanë një jetë që sakrifikojnë pa përfituar asgjë. Ne nuk mund pranojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë mbajnë një karige Ne nuk mund pranojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë mbajnë nga një karige dhe të kapardisën sallën e parlamentit që sot ngjan më shumë me një sallon mode apo sallë spektaklesh sesa me arenën ku duhet luftohet për interesat e qytetarëve shqiptar. Por ne jemi mbledhur sot këtu pikërisht që t'ju rikthejmë shqiptarëve opozitën e vërtet dhe mbi të gjitha të rikthejmë Partinë Demokratike tek fitoria. Prandaj, pa e zgjatur më shumë dhe duke u kërkuar ndjesë edhe për vonesën, ju uroj të gjithëve gëzuar për vjetorin e themelimit Partisë Demokratike dhe ditën e parë të rithemelimit Partisë Demokratike. Punimet mbara kuvendit demokratëve të lirë për një Parti Demokratike më të fortë dhe më të bashkuar. Tani
me propozim të përfaqësuesve të delegatëve që kanë kërkuar thirrjen e këtij kuvendi për u paraqes për miratim emrat e komisionit që do drejtoj punimet e kuvendit. Zonja Albana Vokshi, kryetare e Lidhjes Demokratike të Gruas. Zoti Ervin Minarolli, sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Zoti Ivi Kaso, sekretar zgjedhor i Partisë Demokratike. Zoti Edmond Spao, ish kryetar i Partisë Demokratike. Dhe zoti Belin Kliçi, kryetari i Forumit Rinor Partisë Demokratike, i cili do të jetë dhe drejtuesi i këtij komisioni. Ndërkohë, për sekretariatin propozohen zonja Minushe Lazaj, zonja Nade Daullja dhe zoti Ledjo Nuraj. Ju lutem të votojmë këto propozime me dorë. Kush është pro? Kundër? Nuk ka. Ftoj komisionin dhe sekretarin që të zë vend në podium. Sukseset gjithë dhe vëllezër!